Viti 2020 ka qenë një vit i vështirë për të gjithë shqiptarët, por jo vetëm, në fakt ka qenë i vështirë për të gjitha vendet. Ajo çfarë ne lëm pas është një vit i cili ka shumë jo vetëm hidhërim, sepse ne kemi pasur shumë qytetarë të Bashkisë Berate, të cilët kanë vuajtur nga pandemia. Në mënyrë direkte familjarët e tyre kanë kaluar periudhë të vështira apo dhe ata të cilët janë ndarë nga jeta. E ky është një vit i cili ka sjellë vështirësi jo vetëm emocionale dhe të vështira për sa i përket familjeve që kanë qenë të prekura, por një qytet si Berati ka pasur dhe efekte të thella nga pikpamja ekonomike, si një qytet turistik i cili është i lidhur mbushësisht me sektorin e turizmit. Ky vit ka qenë një vit i vështirë edhe nga pikpamja ekonomike për shumë biznese apo individë që kanë qenë të lidhur me sektorin e turizmit. Kuptohet që ajo çfarë ne të gjithë presim nga viti 2021 është një të jetë një vit i cili të jetë plot shëndet për të gjithë qytetarët shqiptar. Të jetë një vit i cili të risjelli jetën normale, sa më shumë të jetë mundur ajo, por pa tjetër, duke qenë gjithmonë të gatshëm që ne të përgjigjemi atyre sfidave që mund të sjellë kohë pandemia edhe gjatë vitit 2021. Unë uroj të gjithë qytetarëve të Beratit, gëzuar festat e fund vitit, i uroj një vit të ri i cili të sjellë vetëm begati për të gjithë dhe aq më shumë ngrohtësi në familjet e tyre.